Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Vëllezër, në dersin e kaluar përfunduam shpjegimin e librit Es-Sejru ila Allah wa Daril Akhirah të Sheikh Abdulrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah, këtij dietari të madh, dhe përfituam dobi të rëndësishme lidhur me rrugëtimin tonë, shtegtimin tonë drejt Allahut edhe botës tjetër. Ndërsa sot, vëllezër, me lejen e Allahut subhanahu wa taala dhe me ndihmën e tij do të fillojmë me shpjegimin e një libri që është po aq i rëndësishëm se sa libri që e kemi marrë në derset e kalume, që është një prej shkrimeve, librave më të çmuara të dijetarëve tanë të hershëm. Pra është një libër, do të thotë një shkresë e shkurt, por jashtëzakonisht e thellë, me kuptime madhështore. E këtë libër, vëllezër, e ka shkru dijetari i madh Ibn al-Qayyim al-Jauziyja rahimahullah me titullin, apo që ja kanë lanë më vonë njerëz titullin që është botu me këtë titull, Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwanihi. Një letër, një shkresë e Ibn Kajimit drejtuar njërit prej vëllezërve të tij. Ky libër, vëllezër, i Ibn Kajimit rahimahullah, kjo shkresë e tij është një nga perlat margaritaret që na i ka lanë Ibn Kajimi rahimahullah në neve edhe janë trashëgu brez pas brezi, vëllezër, në umetin islam. Po nuk është vetëm, vëllezër, diçka që lexohet, por janë këshilla, siç do ta vërejmë, që e prekun zemrën e secilit musliman, edhe bajnë thirrje, vëllezër, që na me përmirësu veten tonë, raportin tonë me Allahun subhanahu wa taala, raportin tonë me krijesat e Allahut subhanahu wa taala, me u reformu si njeri, pra me arrit atë përsosmërinë që kërkohet tek secili musliman, pra m'u kthy me sinqeritet te Allahu subhanahu wa taala. E Ibn Kajimi, vëllezër, rahimahullah, siç njihet me diturinë e tij të thellë, me butësinë e tij, mençurinë e tij të rrallë, i shkruan këtë libër një këshillë, një përkujtim një vëllai të tij, i shkruan vëlla këshilla këto edhe porosi, të cilat, siç do ta marrim, vlejnë për çdo kohë, për çdo vend, për çdo njeri, për çdo zemër, cila kërkon m'u afru sa ma shumë te Allahu subhanahu wa taala. Andaj, vëllezër, na e lexojna këto sot jo vetëm si një libër, një trashëgimi që na kanë lanë dijetarët tonë të mëdhej, por si një pasqyrë, vëllezër, të vetvetes tonë. Ton, përmes këtij libri ti e sheh se ku je ti në raport me Allahun subhanahu wa taala. Qysh janë lidhjet tua me Allahun subhanahu wa taala? Si është lidhja jote në raport me adhurimet ndaj Allahut subhanahu wa taala? Si është zemra jote? Si është sjellja jote, sjellja jote ndaj tjerëve? Cilat janë synimet tona në këtë jetë të përkohshme? Andaj, vëllezër, qëllimi është i këtyre ligjëratave që do t'i marrim tani, të kuptojmë mirë, mirëfillt ashtu siç duhet fjalët e këtij dijetarit të madh, Allahu e mëshiroftë, t'i zbresim ato në realitetin tonë, edhe pastaj, vëllezër, me marrë prej tyre udhëzime me anë të cilave na i rregullojmë punët e tona, punët e zemrës, punët e sjelljes dhe gjitha punët e jetës tonë, si në raport me Allahun, si në raport me krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Andaj, vëllezër, e lusim Allahun subhanahu wa taala që këto tubime në mësimin dhe studimin, shpjegimin e këtij libri të jenë të bekume, të jenë të sinqerta edhe të jenë dobishme për gjithë ne. Po ashtu, vëllezër, e lusim Allahun subhanahu wa taala që këto këshilla të bëhen dritë edhe udhëzim për zemrat tona, qetësi për shpirtat tanë, edhe shkak që me na afru sa ma shumë te Allahu subhanahu wa taala. E lusim Allahun subhanahu wa taala dhe gjithmonë që me na dhanë sinqeritet e vërtetësi në fjalë dhe në vepra, edhe me na i hap dyert e dijes së dobishme. Vëllezër, pra siç thamë, para vetes e kemi një libër jo shumë të gjatë, një shkresë të dijetarit të madh, dijetarit verifikues, alamet dijetari Ibn al-Qayyim al-Jauziyja rahimahullah, nxënësit të Sheikhul Islam Ibn Taymije rahimahullah, gjithë e dini, do të thotë nuk ka nevojë për një paraqitje nga ana jonë se kush ka qenë ky njeri edhe çfarë dije ka pas në fushat e shkencave islame. E këtë shkresë, vëllezër, këtë libër të Ibn Kajimi rahimahullah ja ka dërgu njanit prej vëllezërve të vet musliman, shokëve të tij. Edhe që do ta marrim, vëllezër, këtë libër, Ibn Kajimi në këtë shkresë rahimahullah i ka përmbledh ato bazat për të cilat ka nevojë, bazat e këshillave, porosive, përkujtimeve për të cilat ka nevojë secili musliman. Pra gjëra të rëndësishme. Gjana të domosdoshme që duhet muslimani gjithmonë me i pas parasysh, gjithmonë duhet me e këshillu veten e tij me to, e po ashtu çka edhe tjerët. E në veçanti vëllezër që ta marrim në sferën e ihlasit, sinqeritetit ndaj Allahut subhanahu wa taala, pra që veprat tona t'i kryejmë sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala, edhe në sferën e pasimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dy themele këto, dy parime këto të rëndësishme mbi të cilat qëndron feja jonë vëllezër. Qëndron feja e njeriut, pra mbi sinqeritet ndaj Allahut edhe pasim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se siç e kemi marrë dhe tash në disa derse e ligjërata, vepra e muslimanit nuk pranohet vëllezër askujt përderisa nuk është i sinqert për Allahun subhanahu wa taala, edhe nuk bëhet sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu edhe në këtë libër Ibn Kajimi rahimahullah na i sqaron edhe rrezikun që e kanë dyshimet për njeriun, po ashtu rrezikun që paraqesin epshet edhe pasimi i epsheve, edhe na sqaron damin e madh që këto dyja ja shkaktojnë njeriut edhe fesë tij nëse ai sprovohet me to. Mirëpo jo vetëm kaq vëllezër që ta marrim Ibn Kajimi pastaj na i mëson edhe metodat se si me u rujt nga dyshimet edhe me u rujt nga epshet edhe se si njeriu me arrit atë përsosmërinë e tij edhe mu ba njeri mubarak njeri i bereqetshëm njeri i begat i bekum në jetën e vet pra si me arrit bereqetin njeriu në jetën e vet si mu ba prijës edhe udhëheqës i tjerëve, domethënë që njer, njerëzit e tjerë këtë njeri me e marrë si shembull. Si dhe dobi tjera të shumta, porosi të shumta dhe të rëndësishme madhështore, për cilat kemi nevojë gjithë ne, pa marrë parasysh kush jemi. Me i mësu, me ja mësu tjerëve, me i përkujtu tjerët me to, edhe me punu, si thamë vëllezër, në veten tonë. Andaj vëllezër, Fillimisht e falënderojmë Allahun subhanahu wa taala që na e ka lehtësu me fillu me shpjegimin e këtij libri madhështor, me shpjegu këto porosi edhe këto këshilla madhështore të dobishme të këtij dijetarit të madh, të madh, e lusim Allahun subhanahu wa taala që me na dhënë vëllezër sukses edhe me i zgju zemrat tona, edhe me i kthjellu zemrat tona edhe mendjet tona edhe me i ba të vetëdijshme Edhe me i kuptu mirë këto porosi që na i thotë ky dijetar, edhe me punu në jetën tonë në mënyrë që me këto këshilla me punu në jetën tonë në mënyrë që me u lumturu vëllezër me pas lumturinë këtë botë edhe botën tjetër. Pra zë pra, kjo është një shkresë, siç thamë që Ibn Kajimi rahimahullah ja ka dërgu një prej vëllezërve të vet, shokëve të vet musliman, pra është sikur ato shkresat që i keni dëgju edhe i keni lexu nëpër libra që dijetarët e kanë këshillu njani tjetrin me to, vazhdimisht. Vazhdimisht. Andaj Ibn Kajimi vëllezër nuk e ka pas për qëllim me e ba një libër kështu, siç është domethënë formati i librave i njohur, domethënë me shumë fleta, megjithatë, edhe pse ky libër është i shkurtër vëllezër, në vetvete ka përmbledh dobi aq të rëndësishme, aq të rralla, aq të vyera, saqë nuk i gjen në asnjë libër tjetër të Ibn Kajimit rahimahullah. Andaj ky libër vëllezër siç do ta shohim ka një ëmbëlsi e ka një shije të veçantë e kjo shfaqet veçanti te te ai njeri i cili e lexon vëllezër vazhdimisht këtë libër edhe mundohet domthon me kuptu ashtu siç duhet. E na e dimë vëllezër se shpërndarja e dijes fetare, pra me i vetëdijsu njerëzit në raport me Allahun subhanahu wa taala, me fenë e Allahut subhanahu wa taala, me dijen fetare është një prej veprave më madhështore vëllezër, me të cilat njeri mundet me u angazhu. Është një prej veprave më madhështore e cila i ngjall zemrat. Edhe ju sjell dobi shpirtrave të njerëzve. E pa dyshim vëllezër që një prej thesareve më të çmuara që i njeh historia njerëzore, historia e umetit islam janë edhe librat që na i kanë lanë trashëgimi Ibn Kaimi rahimahullah, të cilat Veçohen nga librat e tjera me qartësimet e tij të thella, me kuptimet e tij të hollume, detajizume, e në veçanti ky libër vëllezër që do ta marrim, në cilin ka udhëzime madhështore në aspektin shpirtëror, në aspektin e dijes, për cilat ka nevojë secili musliman. Po dhe pra mu njoftu kështu pika shkurta se do t'i marrim gjitha këto se çka përmban vëllezër ky libër, thamë përmban këshilla, përmban margaritar, përmban perla, përmban dobi madhështore, porosi madhështore. Për shembull në fillim këtij libri Ibn Kaimi rahimahullah e këshillon vëlla këtë vëllaun e vet që ai. duhet t'i kushtojë vëmendje dijes fetare vëllezër. Edhe pastaj fillon vëllon edhe ja sjell argumentet ku e sqaron vlerën e dijes, vlerën e përhapjes dijes, edhe e këshillon këtë vëlla të vetin që me kanë i përkushtum vazhdimisht me mësu sa ma shumë për me mësu sa ma shumë për dijen fetare, e që është dija e dobishme. Pastaj Ibn Kaimi siç do ta marrim vëllezër, kalon me një temë tjetër e na sqaron se sa i dëmshëm është gafleti për njeriun. Pra kur njeriu është i shkujdesur në raport me Allahun, në raport me kohën e tij, shfrytëzimin e kohës tij, në raport me ahiretin, në raport me vdekjen, pra nuk i kushton vëmendje fare, nuk përgatitet. Edhe po ashtu na kujton vëllezër Ibn Kaimi se do ta marrim këtë libër se njeriu patjetër duhet vazhdimisht me pas në mendjen e tij Allahun subhanahu wa taala. Edhe me nejt me u ul me ata njerëz që janë ehlu dhikr, do që vazhdimisht e përkujtojnë Allahun subhanahu wa taala, vazhdimisht e kanë Allahun në gjuhën e tyre, në veprat, do të veprojnë sipas asaj që i ka mësuar Allahu subhanahu wa taala. Edhe kur dikush i sheh, ata ta kujtojnë Allahun subhanahu wa taala. Pastaj Ibn Kaimi vëllazër, këtë libër siç do ta marrim, na sqaron nevojën e madhe që e ka njeriu për udhëzimin e Allahut subhanahu wa taala. Pra sa i domosdoshëm është udhëzimi i Allahut për njeriun edhe këtu na i sjell vëllezër tri, na i sjell na i sjell nënt aspekte, nënt aspekte lidhur me këtë temë. Po ashtu vëllezër e sqaron Ibn Kaimi rahimahullah se kënaqësia e plotë, jeta e mirë shpirtërore, arrihet vetëm kur njeriu e njeh Allahun subhanahu wa taala. Kur njeriu ka teuhid, kur njeriu gjen prehje te Allahu subhanahu wa taala, kur është afër Allahu subhanahu wa taala, kur përmallohet për Allahun subhanahu wa taala, për takimin me Allahun, edhe kur zemrën e tij e fokuson edhe e drejton te Allahu subhanahu wa taala. Pastaj na e sqaron vëllezër se sa i rëndësishëm është namazi në jetën e muslimanit për me arrit këtë prehje shpirtërore edhe sjell si shembull Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë për veten e tij se ajo qetësia, rahatia shpirtërore ju ka vendos, ju ka caktuar me kanë vëllezër çka namaz. E pastaj Ibn Kaimi vëllezër na i sjell gjashtë aspekte ku na sqaron se që nëse bahen këto tek njeriu, tek robi i Allahu subhanahu wa taala, atëherë përmes këtij namazi ai ka me arrit qetësinë edhe rahatinë shpirtërore. Mirë, tash vëllezër fillojmë me këtë libër madhështor të Ibn Kaimit rahimahullah me këtë këshill, edhe në fillim kësaj këshille vëllezër, shikoni se e fillon Ibn Kaimi kur ja drejton këtij vëllaut vet thot Allahu al-mas'ul al-marju al-ijaba. Thot e lusim Allahun subhanahu wa taala, thot edhe shpresojmë te Allahu subhanahu wa taala me pranu këtë lutje ton, thot en yuhsina ila al-akh ala id-din fi ad-dunya wal-akhirah që me ja dhanë çdo të mirë vëllaut tonë Alauddinit në këtë botë edhe në botën tjetër, thotë wa an yanfa'a bihi, edhe me e ba të dobishëm kudo që të jetë, wa yaj'alahu mubarakan ayna ma kan, edhe me e ba të bereqetshëm kudo që të jetë. Kështu e fillon vëllezër Ibn Kaimi këtë këshillë drejtuar këtij vëllaut tij musliman. Çka po kuptojmë prej këtyre fjalëve vëllezër? Po kuptojmë se këtë porosi, këtë këshillë që Ibn Kaimi rahimahullah ja ka shkruar njërit prej vëllezërve të vet, ai e ka pas emrin Alauddin. Mirëpo, nuk njihet vëllezër se kush ka qenë ky, edhe nuk është e rëndësishme. Nuk është e rëndësishme figura e tij si figurë, mirëpo, mbas fjalëve të Ibn Kaimit rahimahullah, dalim në përfundim vëllezër se ky ka qenë njëri prej vëllezërve muslimanë të Ibn Kaimit, edhe një prej shokëve të tij të ngushtë. Andaj Ibn Kaimi rahimahullah ja ka shkru vëllezër këtë porosi, mirëpo shikone Allahu subhanahu wa taala me urtësinë e tij ka dashur që kjo shkresë, ky libër me kanë për këtë njeri që ja ka dërgu Ibn Kaimi rahimahullah e gjithashtu për çdo musliman. Çdo musliman cilit Allahu subhanahu wa taala ja lehtëson me lexu edhe me dëgju këtë porosi madhështore. Deri në ditën e kiametit, kiametit, deri në ditën e kiametit me lejen e Allahu subhanahu wa taala. E pse është kjo vëllezër kështu? Allahu e di më së miri, kjo është kështu sepse Ibn Kaimi rahimahullah, vëllezër Ibn Kaimit Allahu i ka dhënë bereqet në dijen që ja ka dhënë. Edhe kjo tregon Allahu e di më së miri për sinqeritetin që e ka pas kur e ka shkru këtë këshill. Ose vepra e sinqertë vëllezër, me lejen e Allahu subhanahu wa taala vazhdon edhe mbetet. Ajo që bëhet për hir të Allahu subhanahu wa taala ka me vazhdu. Asa ata që. Atë ve, asaj vepre që Allahu subhanahu wa taala i jep bereqet, e mbulon me bereqet, ajo ka me kanë çka e vazhdueshme. Andaj vëllezër Ibn Kajimi rahimahullah e ka shkru këtë këshill, këtë porosi për këtë shok të vetin me qëllim që me e këshillu. Mirëpo shikon Allahu subhanahu wa taala ka dashur që mos me kanë kjo këshillë e kufizume vetëm për këtë njeri, mirëpo me kanë për njerëz të shumtë, numër të madh, që vetëm Allahu subhanahu wa taala e di se sa njerëz kanë përfitu vëllezër prej këtij libri. Shikon vëllezër sa e sa ligjëratat sot e asaj dite prej 7-8 shekujve, kur ka jetu Ibn Kajimi, para 7-8 shekujve, rahimahullah, prej asaj dite deri sot dijetarët vëllezër çka mbajnë ligjërata, mbajnë mexhlise ku e shpjegojnë këtë porosi. Shikon edhe neve këtu, domethanë, në Kosovë, edhe ju atje që po e dëgjoni, edhe ju domethanë kush është i pranishëm, ka ardhë radha që edhe na me shpjegu këtë libër. Domethanë shikon e mas 7-8 shekuj. Edhe me përfitu prej këtyre këshillave madhështore të Ibn Kajimit, rahimahullah. Domethanë sa e sa njeri vëllezër e ka lexu këtë libër, e ka dëgju edhe ka pas dobi në jetën e vet edhe në fenë e vet. Vëllezër, Allahu pra ka dashur që dobia e kësaj porosie, e kësaj lib, këtij libri, kësaj këtij libërthi, kësaj shkrese të Ibn Kajimit vëllezër me kanë çka gjithëpërfshirëse. Edhe bereqeti i saj me kanë gjithëpërfshirës. Edhe me përfitu numër i madh i njerëzve që vetëm Allahu subhanahu wa taala e di. E kjo është prej bereqetit vëllezër dijes, kur Allahu të jep bereqet në dijen që e ki. Shikoni tash vëllezër Ibn Kajimi siç e vrejtëm këtu, po e këshillon, po e fillon këshillën e tij për këtë vëlla të vetin me këtë metodë të butë edhe të dashur. Në bazë cilës po jep me kuptu se ja don të mirën. Ja don çdo të mirë në këtë botë edhe në botën tjetër. Edhe shpreson që me i sjell dobi Allahu subhanahu wa taala përmes kësaj këshille. E kjo vëllezër është një pikë shumë e rëndësishme që duhet ta kemi parasysh kur e këshillojmë dikon. M'u sjell butë me to, edhe ai me vrejt te ti se ti po ja don të mirën. Pra njeri që këshillohet vëllezër kur vren tek ti se ti po e mëshiron, po i dhimsesh, po ja don të mirën, je i përkushtum që me kanë i udhëzum edhe në rrugën e drejtë, ça ka me ndiku kjo? Patjetër se ai ka me ndiku prej këshillës tane. Edhe këshilla jote ka me ba vend n'zemrën e tina. Mirëpo në anën tjetër, Allahu na rujt. Nëse ti i drejtohesh atij që e këshillon me metodë të vrazhdë, me metodë të ashpër, Me metodë që me ba me ni veten ai se ti domethanë je një farë mënyre ma i, ma i lartë se ai, mburresh para tij edhe po e nënçmon. Atëherë pa dyshim se kjo ka me ja irritu zemrën edhe ka mu largu prej teje. Vëllezër Allahu subhanahu wa taala i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe i thot Fe bima rahmetin min Allahi linte lehum. Pejgamberit alejhi selam cilit i ka zbrit Kur'ani, suneti, njeri që ka qenë njeri ma i edukum, mirëpo shikone po thot fe bima rahmetin min Allahi linte lehum. Në saje të mëshirës të Allahut që ta ka dhanë ty, ti je tregu i butë ndaj tyre. Walau kunte fadhan ghalidha al-qalbi lan faddu min hawlik. Sikur të ishte i ashpër e i vrazhd, ata kishin mu largu prej teje, prej kujna, prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kush sahabit. Andaj kjo duhet me na dhanë neve një mësim të rëndësishëm me pas kujdes se si po i këshillon tjerë, si po i thret njerëzit drejt Allahu subhanahu wa taala. Pra se këshilluesi, ai që i këshillon tjerë, nëse është i butë, nëse është i mëshirshëm, nëse mundohet mu ba i dashur tek ata që i thret, atëherë pa dyshim që fjalët e tij vëllezër kanë me dhanë gjurmë edhe kanë me dhanë efekt. Ose menjëherë, ose mas një kohe, patjetër. Nëse Allahu kuptohet, subhanahu wa ta'ala, ja dëshiron udhëzimin atij njeriu edhe ka shkru që ai mu ba, domethanë njeri i mirë edhe mu përmirësu. Po ashtu vëllezër po vrejmë, domethanë se si Ibn Kajimi, rahimahullah, po e fillon këtë këshillë me lutje për vllaun e vet musliman e padyshim vëllezër që lutja kur ti lutesh për ata që po e këshillon, e lut Allahun subhanahu wa taala për ata që po e këshillon, edhe ai e vren se ti po e lut Allahun për to. Atëherë padyshim që ka me ba që ai me dëgju këshillën tane, porosinë tane me vëmendje. Pse se kur njeri lutet për tjetrin, atëherë padyshim që në zemrën e këtij që ti po e këshillon, Ka me, ka me, ka, ka mu kaplu, ka me pas zemrën e tij, ka me pas atë ndjenjë dhe që ti po ja don siç thamë të mirën. Ti po e don ato, po tregohesh i butë me to, po e mëshiron, po ja don të mirën. E pa dyshim se pastaj e ka me t'i pranu fjalët patjetër. Mirë, thot, e lusim, po thot Ibn Kajimi, e lusim Allahun dhe shpresojmë që Allahu me e pranu këtë lutje tonë, thot, en juhsine ila l'ekh Alauddin, që me ja dhanë çdo të mirë këtij vllaut tonë Alauddinit, thot, fi dunja wal akhira. Shikoni dhe çfarë lutje madhështore. Në fillim kësaj porosi. Thot, e lusim Allahun subhanahu wa taala që me ja dhanë çdo të mirë. Ihsan dhe kjo e përfshin çdo të mirë. Pra kur i thu njerit, Ahsen Allahu ilejk, Allahu të dhashtë të mira, domethënë qëllimi është ta dhashtë çdo të mirë. Pra është lutje vëllezër çka përmbledhëse. E kjo është një prej lutjeve të Kur'anit dhe lutjeve që i hasim në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. O Zoti ynë, na jep mira në këtë botë, na jep mira në botën tjetër, edhe na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Çka janë të mirat e kësaj bote, çka janë të mirat e botës tjetër, nëse i shfletojmë librat e tefsirit do të hasim komentime ndryshme dijetarëve, mirëpo krejt kthehen te ajo që me ta dhanë Allahu çdo të mirë në këtë botë, edhe çdo të mirë në botën tjetër. Çdo e mirë që është në këtë botë e përfshin kjo lutje. Çdo e mirë që është në botën tjetër e përfshin kjo lutje. Krejt këto i përmbledh në veten e vet. Me pak fjalë. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë person që Allahu subhanahu wa taala ja ka dhënë lutjet përmbledhëse, fjalët përmbledhëse. Vazhdimisht e ka thënë vëllezër këtë lutje, siç tregojnë shokët e tij radhiyallahu ta'ala anhu. Pra një prej lutjeve që më së shpeshti i ka thënë pejgamberi sa ka qenë kjo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. E që është kuptimi edhe që Ibn Kajimi rahimahullah po ja dëshiron këtij vllaut vet që po e këshillon. Po thotë me ta dhanë çdo të mirë në këtë botë edhe në botën tjetër. Çdo të mirë në këtë botë domethënë ku të qetësohet shpirti, të rahatohet zemra, të kënaqet shpirti. Edhe arrin kënaqësinë domethënë këtë jetën e kësaj bote e po ashtu në ahiret, e kjo vëllezër përfshin çdo nderim që Allahu subhanahu wa taala ja bën robit vet, ku padyshim më e madhja është me shiku fytyrën e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj po thotë Ibn Kajimi lutja tjetër wa yanfa'a bihi. Pasi që po e lut Allahun subhanahu wa taala që këtë vëlla ti me ba me ja dhan çdo të mirë këtij vëllau ti në këtë botë dhe në botën tjetër, po thotë wa yanfa'a bihi. Edhe që Allahu me e ba dobishëm. Shikoni çfarë lutje madhështore. Allahu me e ba dobishëm. Qysh vëllezër bahet njeri i dobishëm për tjerët? Nuk mundesh me kanë i dobishëm për tjerët Nëse ti vetë nuk përfiton dobi nga feja e Allahut subhanahu wa taala. Nuk mundën tjerët me përfitu prej teje nëse ti vetë nuk përfiton nga feja e Allahut subhanahu wa taala. Do të thotë përfitimi i tjerëve prej teje degëzohet nga ajo, ndërlidhet me atë se sa ti po përfiton në veten tane prej fesë të Allahut subhanahu wa taala. Njerëzit të marrin si shembull edhe të ndjekun, po aq sa ti e ndjek fenë e Allahut subhanahu wa taala. Do ta marrim këta detajisht më vonë derset e radhës inshallah. Që do thotë vëllezër, njeri nuk mundet mu ba shembull për tjerët, edhe domethënë i tillë që njerëzit mu ndiku prej teje, përveç nëse ti i pason edhe i ndjek ata që të kanë parapri prej njerëzve të mirë që Allahu ju ka dhanë vlera edhe ju ka dhanë mirësi. Andaj dhe Ibn Kajimi rahimahullah po e lut Allahun subhanahu wa taala që këtë vëlla të vetin me e ba të dobishëm e kjo lutje vëllezër përfshin kuptime të shumta në mesin e tyre është që Allahu me e përmirësu që Allahu subhanahu wa taala me i dhan istiqame, dhan qëndrueshmëri, stabilitet në fe, që Allahu subhanahu wa taala me ja mundsu që ai me ju përmbajt hakut edhe të vërtetës, Edhe e fundit me kanë prej thirrve, thirrësve drejt Allahu subhanahu wa taala edhe drejt hakut. Në këtë mënyrë bahesh i dobishëm vëllezër për umetin islam edhe për rrethin ku jeton. Shikoni vëllezër nganjëherë disa njerëz nganjëherë disa njerëz jetojnë në jetën e kësaj bote vëllezër sikur kanë pësu disfatë edhe ju kanë dorëzu gjynaheve edhe mosbindjeve ndaj Allahu subhanahu wa taala. Do thotë nefsi i ka mposht, shejtani i ka mposht. Edhe e bajnë një jetë shumë me thanë jetë ma ku e shfaqen se kanë pësu disfatë. Edhe nuk kanë ambicie me u ngrit. që me përmirësu veten, edhe me i përmirësu pastaj çka tjerët. Pra janë dorëzu. E kështu nuk duhet me kanë vëllezër muslimani. Nuk duhet me kanë kështu. Ta shikoni vëllezër, nëse Allahu subhanahu wa taala me urtësinë e tij e cakton një njeri, sikur Ibn Kaimi këtu që po lutet për vëllatë vet. E cakton një njeri edhe shkon te një njeri i tillë, i cili ka pësu disfat edhe kolaps, edhe shkon e këshillon vëllezër, e jep një këshill edhe në mesin e këshillës e lut Allahun subhanahu wa taala i thotë e lus Allahun subhanahu wa taala me ta dhanë çdo të mirë në këtë botë edhe në botën tjetër, edhe e lus Allahun subhanahu wa taala që me të ba dobishëm për robërit e tij. Shkon kur ai e dëgjon këto fjalë, Ça mendoni vëlla si kanë me ndiku këto fjalë në zemrën e tij, shpirtin e tij. Pa dyshim që kanë me ba me lviz vëllezër. Ai që me qit hapat të ri në jetën e vet. Jo vetëm tash me përmirësu veten, me shiku se si ai me përmirësu veten edhe me kanë stabil në rrugën e Allahu subhanahu wa taala, mirëpo edhe se si mu ba i dobishëm për njerëzit edhe rrethin ku jeton. Andaj edhe lutje të tilla, sikur kjo që po ja bën Ibn Kaimi rahimahullah këtij vëllaut vet, padyshim që ndikojnë patjetër në zemrën edhe nefsin e njeriut. Pra kur bashkëveprojnë me nefsin e atij që këshillohet, edhe e nxisin që ai mu ngrit, mos mu kënaq me gjendjen në cilën është, po me i kalu domethanë ato grada, ato faza dhe me arrit atë përsosmëri njerëzore. E nëse Allahu subhanahu wa taala vëllezër, këtij njeriu ja ka caktu hajrin, ja ka caktu mirësinë, atëherë kjo lutje bëhet sebeb, bëhet shkak që ai me e mposht qatë disfatën edhe domethanë qatë dorëzimin që e ka në jetë, qatë dëshpërimin cilin ka ra. Edhe tash ngritet vëllezër, ngritet edhe ka vullnet, ka ambicie të fortë, bëhet njeri ambicioz, njeri me synime, objektiva në jetë, njeri domethanë që përpiqet shumë. Edhe jo vetëm me përmirësu veten, mirëpo këqyr edhe sa ma shumë si me i përmirësu tjerët. Shkon se çka një lutje që ti e bën, vëllezër kështu duhet me kanë, me kanë njeri çka pozitiv, kudo, kudo që të shkojsh me përhap domethanë gjana pozitive, jo gjana negative, jo gjana domethanë që i bën njerëzit çka me pësu disfat shpirtërore. Bonu nxis në hajr. Shkon se Dhehebiu, rahimahullah, dijetari i madh islam, Është një ngjarje që kallzon ai për veten e vet shumë e çuditshme se si u ba shkak një fjalë e një dijetarit që ky me ia mësy rrugës dijes edhe me na lanë tash këto libra madhështore mrapa vetes. Thot ma ka pa shkrimin, e përmend njërin prej dijetarëve, thot ma ka pa shkrimin si fëmijë që e kom shkru, edhe thot më ka thanë që ky shkrimi yt po i ngjason shkrimit muhaddithinëve dijetarit hadithit. Shkon dhe ky duke qenë fëmijë, thot kjo fjalë ka ndiku shumë te unë. Edhe ma ka ba dashur shkencën e hadithit. Që në të ardhmen me mësu edhe me studiu edhe u ba një prej dijetarëve ma të mdhaj në këtë shkencë. Shkon në një fjalë vëllezër që ja ka. Andaj vëllezër duhet me kanë njeri që ku të shkojsh, sidomos te brezat e ri vëllezër, me mbjell pozitivitet. Se nuk e din ti një fjalë që ja thu dikujna e mirë, bëhet shkak që ai në të ardhmen u ba një prej ulemave të mdhaj. Ose njeri që ka që është serioz në fenë e Allahu subhanahu wa taala, që i bën dobi domthon umetit islam. Andaj vëllezër kjo na shpjegon edhe na sqaron rëndësinë që e ka lutja drejtuar Allahut subhanahu wa taala, qoftë nëse e bën direkt për ata që e këshillon, qoftë vëllezër edhe nëse e bën kur nuk është ai prezent. Pra e lut Allahun subhanahu wa taala për vëllaun ton musliman, pse se duaja, siç kanë thënë selefi, është çelësi i çdo të mire. Duaja është çelësi vëllezër i çdo të mire. Lutja e tretë vëllezër që po ja bën Ibn Kaimi po thot wa yaj'alahu mubarakan aina ma kan. Po dhe e lus Allahun subhanahu wa taala që këtë vëlla timin me e ba të bereqetshëm, të bekum kudo që të jetë. Kudo që nalet, kudo që me këdo që takohet, Në çdo kohë, në çdo vend, në çdo gjendje, në çdo takim, në çdo mbledhje, me e ba Allahu subhanahu wa taala të bereqetshëm. Ta shikoni vëllezër Ibn Kaimi rahimahullah nuk po ndalet vetëm këtu. Pra fillimisht pasi që e luti Allahun subhanahu wa taala me këtë lutje madhështore që këtë vëlla tim e ba të bereqetshëm, tash Ibn Kaimi rahimahullah rahimahullah vëllezër fillon edhe na sqaron se kush është njeri i bereqetshëm kudo që të jetë. E kjo vëllezër, shikoni, na qet tek një mesele tjetër që është shumë e rëndësishme në aspektin e duas lutjes drejtuar Allahu subhanahu wa taala e që e kanë përmend dijetarët vëllezër. Ajo është që. Personi i cili e lut Allahun subhanahu wa taala për veten e vet, patjetër nuk duhet m'u mjaftu vetëm me lutje vëllezër. Shumë mirë, e lut Allahun subhanahu wa taala, i mbështetesh Allahu subhanahu wa taala, ki mendim të mirë në Allahun subhanahu wa taala, mirëpo duhet me i marr vëllezër edhe shkaqet. Nuk mjafton vetëm lutja. Nuk duhet m'u mjaftu vetëm lutje, e me lutje në anën tjetër me i anashkalu shkaqet. Për shembull, kemi marrë edhe në derset e kalume te ai libri para këtij, thotë o Allah, jepum dije, bënum prej dijetarëve, bënum prej të pasurve. Mirëpo çka? Nuk lëviz fare. Nuk merr libra me lexu. Nuk lëviz, ma nuk prezenton në ligjërata fetare, nuk dëgjon ligjërata fetare, ma nuk i merr shkaqet. E kjo është vëllezër gabim. Nuk mundesh me arrit në jetë vëllezër, qoftë në aspektin fetar, qoftë në aspektin e dunjallakut, nuk mundesh me arrit nëse vetëm rrin. Po duhet me i marr shkaqet. Patjetër, masi që ta lutsh Allahun subhanahu wa taala, duhet edhe me i marr shkaqet, sepse nëse nuk i merr shkaqet, Me këta i ke kundërshtu qartë tekstet fetare vëllezër të shumta ajete dhe hadithe të cilat na nxisin që ti me punu edhe mu angazhu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Angazhohu, përkushtohu në ato gjëra që sjellin dobi, Çka në marrja e shkaqeve, wasta'in billah edhe kërkoje ndihmën e Allahut, mbështetju Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu edhe transmetohet se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam mas namazit sabahut çdo ditë ka thënë, hadith është i saktë, Allahumma inni es'aluka mas selamit, Allahumma inni es'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. O Allah, të kërkoj dije dobishme, rizk të mirë të pastër halal, edhe punë të pranuar, vepër të pranuar. Qëto vëllezër tri bazamente, tri themele, Janë ato që e përmbledhin vëllezër, i përmbledhin kërkesat e njeriut musliman, objektivat, synimet e tij që i ka në ditën e vet. Gjitha këto na i përmbledh vëllezër kjo lutje. Dija e dobishme, rizku halal, edhe puna e pranume, që ta pranon Allahu dhe me to afrohesh te Allahu subhanahu wa taala. Kështu duhet me kanë gjana që na shqetësojnë edhe na brengosin. Kështu i kemi synimet brenda ditës tonë, si musliman. Andaj vëllezër kur njeri çohet në mëngjes e fal sabahun dhe thot këtë lutje, i drejtohet Allahu subhanahu wa taala me këtë lutje. A mjafton kjo jo? Duhet patjetër pastaj mu çu edhe me punu, duhet me u angazhu, mu angazhu me dijen, mu angazhu me kërkim të rizkut, edhe me ba punë që të afrojnë te Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa me than këtë lutje, pastaj menjëherë me ra me flejt mas sabahut, me shtri kokën n'jastëk edhe mu mbulu me jargan edhe me flejt deri në drekë. Ça mendoni, a të vjen dija, a të vjen rizku, a të vijnë punët e mira që të afrojnë te Allahu, vëllezër, jo, jo. Andaj vëllezër, patjetër duhet me pas lëvizje, duhet me pas çka angazhim. Dhe pra, çka është kjo që po lutet këtu Ibn Kajimi që Allahu subhanahu wa taala me e ba njeri të bereqetshëm, kudo që të jetë do thotë Me ba Allahu njeri të dobishëm, me ba Allahu njeri prej njerëzve ma të mirë, e transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga hadithi i Xhabirit radiallahu anhu se ka thënë pejgamberi sa është pyet kush është njeriu ma i mirë, ka thënë khairun nas anfa'uhum lin-nas. Njeri ma i mirë është ai që ju bën ma së shumti dobi njerëzve. Dobi. Pa marrë parasysh domethënë në dunja, a në fe apo në dyjat bashkë. Ky është vëllezër njeriu ma i mirë. E pa dyshim dhe siç thamë nuk mundesh me kanë kështu, nëse fillimisht nuk i bën dobi vetes, domethënë çka nuk përfiton ti vet nga feja e Allahu subhanahu wa taala. Pas pra Ibn Kaimi rahimahullah tash kur na tregon qët mesele që njeri duhet me kanë i dobishëm edhe i bereqetshëm kudo që të jetë, nuk është mjaftu vëllezër vetëm me këtë sasi, edhe vetëm me këtë lutje, siç thamë, për këtë vëlla të vetin musliman, mirëpo tash Sikur po na thotë, a po don me e ditë se qysh mundesh me kanë i bereqetshëm kudo që të jesh? Pastaj vëllezër Ibn Kaimi rahimahullah na i përmend hapat, metodat, rrugët që na duhet me ecë nëpër to nëse dëshirojna me kanë persona të tillë. Ta shikoni çfarë thotë, dëgjoni me vëmendje dhe çfarë thotë Ibn Kaimi, thotë fa inna barakata ar-rajuli ta'limuhu lil khairi haythu halla. Bereqeti i njeriut është kur ai, kudo që t'osht, ja mëson të mirën tjerëve. Wa nushuhu li kulli men ijtama'a bihi, edhe e këshillon. Secilin me cilin takohet edhe rrin me të. Do thot, kudo që t'jesh vëllezër, e shfrytëzon rastin që tjerët me përfitu prej teje, prej asaj që ta ka jap Allahu dijes që ta ka jap Allahu subhanahu wa taala. Jemi në ndej, me një mexhlis, patjetër duhet m'u dëgju prej teje këshill. Mirëpo kur themi vëllezër këshill, nuk duhet m'u keqkuptu kjo, nuk duhet m'u mendu që ti tash në atë mexhlis m'u çu edhe me majt ders, jo. Ose me i shkoqit meselet edhe me sjell argumente edhe me i përmend domethënë në qa, në mënyrë detajzume, të verifikume qysh i përmendin dijetarët edhe hoxhallarët, jo. Nuk është ky vëllezër qëllimi. Qëllimi vëllezër është me fol aq me atë dije sa ta ka jap Allahu subhanahu wa taala. Në veçanti vëllezër nëse e din që në atë ndejë ku rrin ka njerëz që janë shkujdesur ndaj gjynaheve. Për shembull, je me një mexhlis edhe e din se në atë mexhlis ata njerëz tregohen shkujdesun në gibet, edhe në përgojim edhe në bartjen e fjalëve. Edhe posa të hin në atë mexhlis e fillon edhe U thu o vëllezërit e mi, gibeti është shumë i rrezikshëm, është gjynah prej gjynaheve të mëdha. Na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu, kështu, kështu i përmend hadithet, nëse i din, nëse nuk i din, nuk ka problem. Edhe përmend thon dijetarët e kanë përmend se është diçka shumë e rrezikshme, e cila ja prish punët e mira njerit edhe ja dhuron punë sevapet tjetrit që e bën gibet. Andaj i këshillon, apo ju këshilloj që me e rujt vëllezër ta rujmë kohën tonë, ta rujmë këtë mexhlis tonin, të mos e njollosim me gibet, të kemi frikë Allahun subhanahu wa taala dhe kaq. Shikon vëllezër? Kaq. Një këshillë e shkurt. Tash, çka është dobia e kësaj? Me qito fjalë shkurta që ky mexhlis i joti vëllezër, edhe ti jeni ba të bereqetshëm. Ka ardhë bereqeti me cilin do ti ju si ke sjell dobi atyre që janë taku me ty. Shembull tjetër. Jemi një ndej, edhe e dim domethanë që aty ka njerëz që janë shkujdesur ndaj faljes namazit. Edhe jep, me thanë shtu në fillim një këshillë si të përgjithshme, jo domethanë duke e drejtu secilit, mënyrë tërthort, jo drejt për drejt, e përmend thu shumë e çuditshme është, o vëllezër, me njerin cilit Allahu subhanahu wa taala i ka dhanë shëndet, i ka dhanë pasuri, i ka dhanë fëmijë, ja ka dhanë çdo të mirë, Çdo të mirë që e ka, e ka prej Allahu subhanahu wa taala, edhe nuk është në gjendje me i ra në sexhde Allahu subhanahu wa taala me falënderu për këto të mira që e ka dhënë. Kjo është shumë e çuditshme. E dëgjon ezanin me qata vesh që ja ka jap Allahu subhanahu wa taala, edhe nuk çohet me marr abdes, edhe me shku mu fal në xhami apo mu fal në shtëpinë e vet. Sqaron pastaj se si njeri duhet mu turpru prej Allahu subhanahu wa taala, prej madhështisë Allahu subhanahu wa taala me u tut prej Allahu subhanahu wa taala. Edhe kaq. Shkon dhe tash me këto fjalë, je ba njeri i bereqetshëm, qaj mexhlis u ba i bereqetshëm. Ju ke sjell dobi tjerëve edhe ua ke përkujtu Allahun edhe obligimet që i kanë karshi Allahu subhanahu wa taala. Apo shembull tjetër vëllezër me marr kështu pak më më ndryshe, për shembull, thu o vëllezërit e mi, në filan venin është duke ka m'u mbajt një ligjëratë shumë e dobishme, ku hoxha ka me shpjegu një libër shumë dobishëm, ka me lexu një libër shumë dobishëm. Andaj hajde të shkojna të çohem domethënë edhe të përfitojna edhe ta rujna kohën, mos të çojna kohën dom. Prezentojmë aty ku e përmirësojna veten tonë, moralin tonë, fenë tonë e kështu me radhë. Edhe me këto vëllezër çka ai mexhlis me këtë fjalë, domethënë që ti e bëhet i bereqetshëm edhe i sjell dobi njerëzve. Edhe siç thamë vëllezër, jo me mendu se ti tash Po që kjo çështja e bereqetit është që ti kjo kërkon prej teje që ti me kanë i thellum n'dije fetare, me pas dije të madhe edhe me hy domethënë mesele të holla, stërhollume, detajzume jo. Nuk është kjo domethënë që kërkohet patjetër. Mirëpo qëllimi dhe çfarë po thomë është me jau kujtu njerëzve Allahun subhanahu wa taala, me i këshillu vëllezër. Jo me nejt domethënë mos me dëgju prej teje kurrgjë hiç. Qoftë një fjalë, qoftë një këshill, qoftë një një, një flet, një një këshill, një një fletush, një jep, një ligjëratë, çfarë do qoftë, një libër si hedije. Kështu vëllezër nuk është muslimani produktiv. Mirëpo edhe njëjtën kohë vëllezër me pas kujdes, mos me fol për fenë e Allahu subhanahu wa taala, mos me hi në gjana për cilat nuk ke dije. Edhe po ashtu me pas kujdes domethënë me shiku damin edhe dobin, se nganjëherë domethënë se flet dami mundet mu ba ma i madh, kështu si secili njeri pastaj në bazë të atyre personave që i njeh gjendjen që është duhet me e krahasu gjendjen edhe me i peshu gjanat domethënë damin edhe dobin. Po nëse s'je prej dijet, domethënë s'ki dije të madhe nuk është problem. Mjaftohesh me këta tre shembuj vëllezër që i solla, edhe ngjajshëm sikur ta, sidomos në ato mexhlise domethënë ku e sheh se njerëzit janë shkujdesur në gjynahe apo në obligimet karshi Allahu subhanahu wa taala, edhe ju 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 jep kësi këshilla vëllezër të përgjithshme, edhe kështu vëllezër çka ai mexhlis bëhet i bereqetshëm. I këshillon me aq sa ta ka jep Allahu subhanahu wa taala. Shkon një prej shembuj vëllezër më të qartë lidhur me këta, që njeri me kanë i bereqetshëm kudo që të jetë ngjarja e Jusufit alayhis salam. Jusufi alayhis salam pejgamberi i Allahut kur e ka sprovu Allahu me burg vëllezër, me atë vend ngushtë edhe të errët, edhe të ftohtë. Megjithatë vëllezër kjo nuk e ka pengu aty ku ka qenë që mos me kanë i bereqetshëm. E ka shfrytëzu rastin edhe i ka thirrë njerëzit në fenë e Allahut subhanahu wa taala, i ka thirrë në tauhid edhe largimin nga shirku. Andaj vëllezër bereqeti pra është që ti me i thirr njerëzit në hajr. E bereqeti ma, hajri ma i madh vëllezër është që ti me i thirr njerëzit drejt shpëtimit tyre vëllezër, gjanave që i shpëtojnë në ahiret kur dalin para Allahu subhanahu wa taala. E pa dyshim që nëse personi shpëton vëllezër në ahiret, pa dyshim se do të thotë se ka me kanë i shpëtum edhe i rujtun edhe në jetën e kësaj bote nga devijimi, nga lajthitja, bidatet e gjana tjera të rrezikshme. Edhe këtu vëllezër Ibn Kajimi si shembull na e sjell fjalën e Isait alayhis salam, birit Merjemes, thot qala Allahu ta'ala ikhbaran 'anil Masihi Isa ibn Maryam alayhis salam. Thot Allahu na tregon për Mesihun Isain birin e Merjemes alayhis salam kur thot, se kur ka fol n'djep, çka ka thënë wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allahu më ka bë të bereqetshëm kudo që të jem. Shikoni vëllezër, prej kësaj e përfitojmë tash një dobi tjetër që degëzohet, që është shumë e rëndësishme, ajo është se njeri, shikoni njeri nuk mundet me e kry asnjë punë prej punëve të mira, qoftë e vogël, qoftë e madhe, përveç nëse Allahu subhanahu wa taala vëllezër çka ta mundson edhe të jep sukses me e kry. Pse se gjitha punët janë në dorë të Allahu subhanahu wa taala. Ajo çka don Allahu bëhet, ajo çka nuk don Allahu s'ka mundësi asesi me ndodh. La haule wala quwwata illa billah. Nuk ka mundësi me ndryshu gjendjen, nuk ka mundësi njeri me pas fuqi aftësi me ndryshu gjendjen veç se nëse Allahu e ndihmon. E do të thotë se ti nuk mundesh me kanë stabil fenë e Allahu subhanahu wa taala. Me kanë i qëndrueshëm fenë e Allahu subhanahu wa taala. Nuk mundesh me e pastru veten nga gjynahet, nuk mundesh as me fal namaz, as me agjëru, nuk mundesh as me e përmirësu zemrën tane, moralin tonë, sjelljen tonë. Përveç nëse, don çka ta lehtëson Allahu subhanahu wa taala dhe të jep sukses. Allahu thotë vëllezër, "Wa laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan." Sikur mos të ishte mëshira e Allahut, mirësia e Allahut edhe mëshira e tij ndaj jush, askush prej juve kurrë s'kish me pastru veten nga gjynahet. Walakin Allaha yuzakki man yasha. Mirëpo Allahu është ai i cili e pastron kë të dojë. Po ashtu thot Allahu belillahu yuzakki man yasha. Por Allahu është ai që e pastron kë të dojë me një ajet tjetër. Po ashtu thot Allahu walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Sikur mos ishte mirësia e Allahut dhe mëshira e tij ndaj jush, ju kishit me ndjek shejtanin me përjashtim të një pakice. Po ashtu thot Allahu walakin Allaha habbaba ilaykum al-iman. Mirëpo është Allahu ai që ja ka bë dashur imanin juve. Wa zayyanahu fi qulubikum, edhe ju ka hijeshu, ja u ka zbukuru në zemrat e juaja. Wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Edhe ja u ka bë të urrejtun kufrin, shthurjen edhe mosbindjen ndaj Allahut. Në fund thot fadlan min Allahi wa ni'ma. Kjo është mirësi edhe begati prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe sahabit vëllezër kanë thënë Wallahi laula Allahu ma htadayna wala sumna wala sallayna. Ka thënë pasha Allahun sikur mos të ishte Allahu, as kishim me, me fal, nuk kishim me kanë të udhëzum, as kishim me agjëru, as kishim me fal namaz. Po mos të ishte domethënë çka sikur Allahu subhanahu wa taala mos na begatonte me udhëzim nga ana e tij. Që banorët e xhenetit kur hinë xhenet e thonë këta. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Falënderimi qoftë Allahut që na ka udhëzu drejt kësaj, që me kanë banor xhenetit, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ne s'kishim mujt me udhëzu veten sikur mos na udhëzonte Allahu subhanahu wa taala. Shikon dhe sa e sa punë të mira njeri i sheh të qartë edhe e din qartë ma se çfarë vlere kanë, çfarë pozite kanë, mirëpo e vren se nuk mundet me i kry, qoftë edhe pak. Sa e sa mirësi dhe sa e sa punë të mira njeri i dëgjon nëpër ligjërata. Dëgjon vlerën e tyre, e dëgjon me veshët e tij se ato janë prej punëve që e ngrisin ma së shumti te Allahu subhanahu wa taala, ia fshin gjynahet e kështu me radhë, mirëpo e dëgjon ligjëratën, e mbyll aty në kompjuter apo del prej ligjëratës, edhe nuk mundet me e kry atë punë. Pse vëllezër? Krejt kthehet te sa po t'jep Allahu subhanahu wa taala sukses. Kjo është dhuratë prej Allahu subhanahu wa taala. Qa njerëz, njani prej brezave të parë të Islamit, Mutarrif ibn Abdullah ibn Shekhir rahimahullah, që ka qenë prej imamëve të brezit tabiinëve, ka thanë sikur zemra ime të nxirrej nga gjoksi, thotë edhe të vendosej në dorën time, thotë të majtë. Edhe gjitha punët e mira, thotë, tuboheshin edhe të vendoseshin në dorën time të djathtë. Thotë, unë s'kisha pas kurrë mundësi, thotë, çka, qito punë të mira, që i kom pas në dorë djathtë, me i fut edhe më çka me e mbush zemrën time me to, thotë, illa en jekun Allahu hua ledhi jedauhu, përveç nëse Allahu e don një gja të tillë. Pra, krejt çështja është në dorë kthehet te Allahu dhe te dora, te duart e Allahu subhanahu wa taala. Andaj dhe ça ça përfitojna na prej kësaj që ti duhet mu kthy vëllazër sinqerisht te Allahu subhanahu wa taala, me e lut Allahun subhanahu wa taala me sinqeritet që me të udhëzu, me të përmirësu, me ta pastru zemrën, me të dhanë sukses, me të ndihmu, me të ba të qëndrueshëm, me të ba stabil në fenë e tij. Edhe lutjet janë shumta vëllazër nga pejgamberi sa Lidhur me këta, ja muqallibel kulubi thabbit qalbi ala dinik. Edhe kjo një ka qenë një prej lutjeve që më shumë ti ka bë pejgamberi. O Allah ti që i ndryshon zemrat, përforcoje zemrën time në fenë tënde. Po ashtu ka thënë wa es'aluke qalban saliman. O Allah të kërkoj zemër të pastër, wa lisanan sadiqan, edhe gjuhë domethënë që gjithmonë e flet vërtetën. Andaj vëllezër edhe Isa alayhis salam këtu po e pranon këta, Edhe po thotë wa ja'alani mubarakan ayna ma. Allahu është ai që më ka bërë bereqetshëm kudo që jam. Çdo gjë kthehet te Allahu, kjo është dhuratë e Allahu subhanahu wa taala. Andaj vëllezër siç e cekëm, ti nuk mundesh me kanë i dobishëm për tjerët, ta do ta kemi parasysh, nuk mundesh me kanë i dobishëm për tjerët, nëse fillimisht nuk je i dobishëm për veten tënde, do të thotë çka nuk e përfitu vet nga feja e Allahu subhanahu wa taala. E nuk mundesh me përfitu vëllezër në veten tane përveç nëse bart çka dije dobishme. E çka është dija e dobishme vëllezër? Është ajo dije e cila ti kur të fiton atë dije, mëson atë dije, të shtin me ba punë të mira edhe mu largu prej gjynaheve. Çka është vëllezër dija e dobishme? Nëse është e kundërta, sa ma shumë që të shtohet dija, të shtohet përtacia, edhe të shtohen gjynahet, kjo ka me kanë dije argument kundër teje kur dilsh para Allahu subhanahu wa taala. Allahu na ruajt nga kjo gjendje. Pra dija e dobishme vëllezër është ajo që ty të mëson se kush është Allahu subhanahu wa taala. Njofton me Allahun subhanahu wa taala, të njofton me emrat e Allahut, të njofton me cilësitë e Allahut, me veprat e Allahut subhanahu wa taala. E çka është dobia e kësaj? Kur ti mëson për Allahun, lexon për Allahun, ka me të shtu frika prej Allahut subhanahu wa taala, ka me të shtu dashuria për Allahun subhanahu wa taala. Ki me shtu adhurimet ndaj Allahut, pse se tash e respekton ma shumë Allahun, e nderon ma shumë Allahun. Ka autoritet në zemrën tane Allahu. Ka respekt. Ki mu largu prej harameve, se të vjen marre prej këtij Zoti madhështor me këto cilësi madhështore me të pa duke ba haram. Çka është vëllezër dija e dobishme? Është dija e cila tregon se çka don Allahu, edhe me çka është i kënaqur që ti me vepru. Edhe të sqaron edhe të mëson se çka është ajo që e hidhron e zemron Allahu në mënyrë që ti mu largu. E ke kjo vëllezër prej kësaj dalim përfundim se dija e dobishme është dija që e marrim nga Kur'ani, nga suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe nga fjalët e brezave të parë të Islamit. Tash Ibn Kajimi edhe me këta po e përmbyllim e sqaron edhe më tej se çka është kjo që Allahu me të ba të bereqetshëm, thot ej mualliman lil khairi da'iyan ila Allah, me të ba Allahu mësues të hajrit, me ja mësu të tjerëve hajrin, da'iyan ila Allah, me i thirr njerëzit drejt Allahu subhanahu wa taala, mudhakkiran bihi, me jau kujtu njerëzve Allahun subhanahu wa taala, muraghiban fi ta'atihi, me i nxit njerëzit që me kanë bindur ndaj Allahu subhanahu wa taala. Çka do të thotë, çka është kur ti je kështu, je i bereqetshëm. Nëse në jetën tane, në takimet e tua, mexhliset e tua, ndejat e tua, je vëllezër e ki këtë ambicie, punon këtë formë, përkushtohesh. Që me kanë kështu, siç po e përshkruan Ibn Kajimi, atëherë dije se ki me kanë njeri i bereqetshëm edhe që ato mexhlise kanë me kanë mexhlise të bereqetshme. Mirëpo nëse është e kundërta, ta shikoni çfarë thotë Ibn Kajimi, thotë wa man khala min hadha, ai që nuk i ka këto cilësi, thotë faqad khala min al barakati. Është zhveshur nga bereqeti, Allahu na rujt, thotë wa muhiqat barakatu liqa'ihi wal ijtima'i bihi. Edhe nuk ka bereqet në takimet e tij me njerëzit edhe në tubimet e tij me njerëzit. Do thot, nuk hiqet bereqeti vëllezër vetëm prej këtij personi si person, mirëpo edhe prej këdo që rrin me to. Pra hiqet bereqeti vëllezër çka? Prej këtij personi që nuk i ka këto cilësi edhe prej, prej këdo që takohet me to edhe rrin me to. Pra hiqet bereqeti vëllezër prej mexhliseve ndejave ku është ky njeri. Pse? Shikoni nëse nëpër ndeja tona nuk ka njeri i cili me lejen e Allahu subhanahu wa taala e kthen rrjedhën e mexhlisit në hajr edhe në mirësi. Edhe e udhëheq mexhlisin edhe ndejën drejt hajrit edhe mirësisë, atëherë dihet domethënë se ai mexhlis vëllezër çka është mexhlis ku nuk ka në to bereqet. Pa nëse nuk ka njeri i cili i merr frenat vëllezër edhe udhëheqjen e atij mexhlisi, edhe e drejton atë mexhlis edhe bisedat drejt hajrit edhe mirësisë, atëherë ai është mexhlis vëllezër çka i pabereqetshëm, ku në to nuk ka vëllezër çka hajr. E kështu vëllezër mexhliset janë kështu. Mexhliset ndejat presin kush po i merr frenat e tyne. Ose në hajr, e nëse merren vonë në hajr, atëherë çka, ka me kanë bereqet për krejt ata që janë aty, apo Allahu na rujt, domethënë sherr, e çka ndodh tash na ka sqaru këta vëllezër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që kur njerëzit tubohen me një mexhlis edhe nuk e kujtojnë aty Allahun, edhe nuk çojnë salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot kur ngriten prej atij mexhlisi, thot kanë mu ngrit sikur kanë qenë tubum rreth një coftine të gomarit me erë shumë të keqe. Allahu na, paramendoni vëllezër çfarë çfarë gjendje e shëmtuar e keq. Kush është ai që kënaqet për veten e tij me këtë poshtrim edhe këtë nënçmim? Ke nejt një orë, dy orë, tri orë në ato biseda të kota, pastaj kur çohesh, domethënë sikur në mesin e asaj ode atij mexhlisi ka qenë aty një një ngordhësirë e gomarit me erë të keqe, edhe ju keni qenë rreth aty, apo kanë qenë njerëzit rreth aty dhe kanë ngrënë prej asaj kufome edhe pastaj çohen. Çka është vëllezër kështu? Ka thënë pejgamberi alayhis salam është gjendja e këtyre njerëzve, thotë wa kanat alehim hasra. Jo vetëm kaq, mirëpo ka me pas për ta ka me kanë pikëllim edhe dëshprim. Shikoni vëllezër pasojat e këtij mexhlisi të kot nuk përfundojnë vetëm në atë vend. Mirëpo, ki mu përball me pasoja në ditën e kiametit kur dilsh para Allahu subhanahu wa taala kur ta takojsh Allahun, pse se ato të kotësira, gjana të kota që janë fol aty çka janë shkru në regjistrin e veprave tua. Që ki me i gjetë hapur kur dilsh para Allahu subhanahu wa taala. Allahu thot ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Çdo fjalë që e thot njeriu e ka të gatshëm një engjëll, një melek, i cili menjëherë e shkruan ato. Çdo gjë është e shkruar dhe çdo gjë është e shënuar e rujt e ki me gjet në regjistrin e veprave kur dilsh para Allahu subhanahu wa taala, ki me lexu para Allahut. E pse vëllezër këto mexhlise nuk kanë to bereqet, këto mexhlise të kota, sepse janë për dunja vëllezër. Tubohen njerëzit për dunja edhe ndahen për dunja. Ajo që i ka tubu është dunjaja. Edhe ajo kur ngriten, ngriten për hir dunjas. Kur përshëndeten, përshëndeten çka? Duke i pas zemrat e lidhura për dunjan. Andaj në këto mexhlise nuk ka bereqet. E mexhliset më të mira janë ato vëllezër ku përmendet Allahu subhanahu wa taala. Ku njerëzit mësojnë për fenë e Allahut, e mëson një ajet, një hadith, një dispozitë fetare, një shpjegim të një ajetit. Mexhlise ku kujtohet Allahu subhanahu wa taala. Mexhlise kur ti çohesh, nuk çohesh me gjynahe, nuk çohesh domethënë me zemër të rëndume që t'u ka dobësu imani, mirëpo çka përfiton, edhe të shtohet imani, shtohet bindja në Allahun subhanahu wa taala, shtohet dëshira me ba punë të mira, mu largu prej gjynaheve. Kështu vëllezër në mexhliset e hajrit. Ndërsa mexhliset e kota, gjanave të kota, të gibetit, përgojimit, gjynaheve, talljeve, përqeshjeve, Këto vëllezër janë mexhlise të shejtanit që vetëm e largojnë njeriun nga Allahu subhanahu wa taala, ta hupin kohën edhe ta prishin zemrën. Edhe në ditën e Kiametit, siç e dëgjut hadithin, ki me i ra pishman vëllezër për këto kohë që i ke çu, domethënë këto gjana të kota pa e përmend Allahun subhanahu wa taala. Andaj vëllezër kjo kjo na bën neve që na duhet me pas kujdes vëllezër me e rujt kohën edhe kohën tonë me e mbush në gjana që e kënaqin Allahun subhanahu wa taala. Sa vëllezër Ibn Kaimi po thot fa innahu yudhi'u al-waqta fil mujrayat. Këta janë njerëz domethënë që e hupin kohën, që janë këto al-mujrayat, domethënë gjana që ndodhin rrethana që kanë ndodhur ngjarjet, domethënë folin për gjana që po ndodh. Gjana domethënë padobishme. A dëgjove çka kish ndodh, a e pe çka ish ba, a e pe çka i kish thënë filani filanit, a e pe kështu. Bon gjana që nuk ka kurrfar dobie në to. Ajo çka është hala ma e keqe vëllazër, kur bëhen çka, domethënë çka folin për tjerë çka kanë bë edhe bëjnë gibet. E përgojojnë tjetrin, kur ai nuk është prezent. E çka është gibeti? Pejgamberi sa ka thënë dhikruke li akhike bima yakrah ose dhikruke akhake bima yakrah. Kur e përmend për vëllain tonë musliman përmend gjana për cilat ai don i urren. Don ti e përmend filani kish bë kështu kështu kështu. Mirëpo ai nuk ka qef vëllezër që ato gjana me ju përmend nëpër mexhlise para njerëzve. Andaj, rezultati i këtyre ndejave vëllezër të kota, është që ta hupin kohën edhe ta prishin zemrën. Dy gjana vëllezër, që janë shumë të rëndësishme. Koha, gjëja më e shtrenjtë, më e çmueshme që e posedon është koha. Andaj nëse angazhohesh në këto mexhlise me gjana të tilla vëllezër ka me të hup koha, e se rezultati i kësaj edhe ka me t'u prish vëllezër çka zemra. Shikoni vëllezër gjendjen e këtyre njerëzve që merren me gjana të kota, e ne e lusim Allahun subhanahu wa taala që me udhëzu vëllezër gjithë. Sa e sa vëllezër orë tana qëndrojnë von para televizorit, qëndrojnë para rrjeteve sociale, qëndrojnë para harameve, qëndrojnë nëpër kafiteri, qëndrojnë nëpër ndeja të kota. Edhe aty ju humbin vëllezër çka obligimet ndaj Allahut subhanahu wa taala, ikin namazet. Nuk e kujtojnë fare Allahun subhanahu wa taala, ikin obligimet që i kanë karshi familjes. Karshi prindve. Orë të tëra ku nuk ju shkon fare ndër mend, jo me gjuhë mirë, po as në mend nuk ju shkon Allahu subhanahu wa taala. Këto vëllezër siç thamë janë mexhlise të shejtanit, Allahu na ruaj ku nuk ka bereqet në to mexhlise, nuk ka bereqet në ato mexhlise as në ata njerëz vëllezër që ulen edhe rrinë to. Sa vëllezër Ibn Kaimi Thot këto gjana thot që ta hupin kohën, thot edhe ta prishin zemrën, thot wa kullu afatin tadkhulu ala al-abd. Çdo defekt i cili hin tek njeriu, thot fa sababuha daya'u al-waqti wa fasadu al-qalb. Kthehet te dy gjana, humbja e kohës edhe prishja e zemrës. E çka është kjo? Çka ka pas me qëllim këta Ibn Kaimi me këto dy gjana? Këto po e lajmë vëllezër për dersin e radhës. E ne i lusim Allahun subhanahu wa taala Na sjell dobi me atë që dëgjum, e lusim Allahun subhanahu wa taala me na shtu dijen e hajrit, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.